Sot në prokuri thirrur nga organi prokurisë për të dhënë sqarime mbi kallëzimin e Partisë Demokratike ndaj ministrit brendshëm dhe drejtuesve të lartë policisë për akte dhune disproporcionale ndaj qytetarëve që ushtrojnë pajisisht të drejtën e tyre të bimit. Kam dhënë të gjitha faktet dhe provat e disponuara nga Partia Demokratike dhe sqarimet dhe pretendimet tona mbi veprimet e kundralishme të drejtuesve të policisë shtetit, punojësve të policisë shtetit, të cilët me urdhër politik kanë sulmuar qytetarët duke i penguar në ushtrimin e të drejtës tyre të protestës. Dua të theksoj që organi prokurisë ka patur detyrimin ligjor që bazuar në informacionet e transmetuara në media të niste kryesisht hetimet ndaj drejtuesve të policisë, fakt i cili nuk ka ndodhur dhe që ka detyruar Partinë Demokratike të depozitoj kallëzim penal me shkrim. Unë dua t'i bëj thirrje organit prokurisë që mos bëhet shtojtës e policisë shtetit, të ngrihet lartësinë e detyrës vetë, të mbroj të drejtat dhe liritë themelore të qytetarëve shqiptar. Nuk është një organ në varësinë e ministrit brendshëm, ka qënë për para 30 vitesh një struktur në varësinë e ministrit brendshme, organi prokurisë do duhet të ushtroj përgjësit e veta. Më lejonit kujtoj që sot ka 20 qytetarë që janë në burg pa asë një provë, për shkak se kanë ushtruar të drejtën e tyre legjitimet protestës, nuk ka asnjë pamje filmike që kanë kryer ndonjë veprim të dhunshëm, ndërkohë që nuk ka asnjë hetim dhe asnjë dënim ndaj askujt që ka shkelur ligjin dhe ka dhunuar qytetarët. Ju e keni dëgjuar, besoj, që ministri i brendshëm protestën e konsideron ngjarje të jashtëzakonshme kriminale në Shqipëri, ndërsa vjedhja në aeroport, besojeni dëshmitar, tha ishte një incident. Ky është realiteti sot në Shqipëri, sepse jemi përpara një qeverie që i trajton qytetarët si njerëz dorës dytë, një qeveri si band dhe çdo qytetar që ngre kokën për të mbrojtur drejtat e tyre, tentohet të shtypet koka me çdo mjet. Kjo nuk ka për t'u lejuar, qytetarët janë ngritur dhe të vazhdojnë të protestojnë për të drejtat e tyre. Apeli im është për gjyqtarët dhe prokurorët. Nuk kanë për të kaluar vettingun duke i shërbyer në mënyrë kriminale qeverisë. Qytetarët nuk do të falin dhe do të trajtojnë çdo prokuror dhe çdo gjyqtar që dhunon të drejtat e tyre një lloj si banda që qeverisë sot vendit. Fundi i prokurorëve dhe gjyqtarëve që i shërbejnë në mënyrë të verbër qeverisë kriminale kundër qytetarëve do të jetë i njëjtë me fundin e kësaj qeverie kriminale. Zoti Bardhi, a i duheni një arrestim të mundshëm pak ditë më parë? Ministri i brendshëm paralajmëroi akuzat të forta për organizatorët të cilët sipas tij kanë cënuar rendin kushtetues dhe kanë sulmuar organet kushtetuese. Ministri i brendshëm është një mbetje e kohës komunizmit që quan të drejtën për protestë të qytetarëve si një puç kushtetues. Koha ku protesta trajtohej si puç kushtetues, do duhet t'i thoni ministrit brendshëm që e përsëris është një mbetje e komunizmit që ka përfunduar 30 vite më parë. Nuk ka dhe nuk do të ketë asnjë ministër të brendshëm, asnjë drejtues policie, asnjë prokuror dhe asnjë gjyqtar që do mund të trëmb qytetarët të ushtrojnë të drejtën e tyre të fituar me gjak përpara 30 vitesh. Të protestosh është një drejtë legjitime në demokraci. Vetëm për një mbetje të komunizmit si Sandër Dheshaj, protesta është puç kushtetues. Ju keni parë, keni qenë atje dëshmitar, nuk ka patur asnjë akt dhune nga asnjë punojës i policie. Ju bëj apel që të verifikoni se kur kanë hyrë dhe ku kanë dalë aktorët policë në spitalin e traumës. Ju garantoj që kanë shkuar në spital vetëm për të bërë filmime dhe fotografi me ministrin dhe kanë dalë me njëherë, fakt i cili provohet edhe nga raporti paraprak i avokatit popullit. Sepse skenari tyre është një skenar kriminal, duan të nxisin dhunën tek protestuesit. Deri tani protestuesit kanë qëndruar dhe kanë protestuar në mënyrë paqësore, nuk ka patur asnjë akt dhune dhe asnjë sulm ndaj punojve të policisë. Sa kohë nuk ka pasur sulm nga protestuesit, do duhet të evidentohet se ku u dëmtuan punojësit e policisë. Sa për personalisht, as nuk trëmbem, as nuk jam trëmbur, do të vazhdoj të ushtroj detyrën time
si sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike dhe i bëj thirrje qytetarëve shqiptar, na janë përgjigjur deri tani, jam i bindur që do na përgjigjen pa asnjë ndroje dhe pa asnjë frikë. Frika në Shqipëri për të protestuar është vrarë me rënjen e regjimit komunist. Do duhet thjesht i thuhet ministrit Brendshëm që komunizmi ka përfunduar përpara 30 vitesh. Unë nuk kam patur asnjë thirrje në telefonin tim, pavarësisht se kam dhënë kontaktet thirrje publike, unë nuk dëgjoj media gjatë ditës së protestës. Unë kam dhënë kontaktet e mia dhe drejtuesve të tjerë të Partisë Demokratike me cilët punojnë të policisë kanë detyrimin të bashkëpunojnë ditën e turimit. Nuk kam pasur asnjë thirrje në telefonin tim për të kërkuar mbështetje nga punojës të policisë. Nuk ditë këtë pasur qytetarë të maskuar, ka patur një dekor të disa qytetarëve të cilët kishin vënë në mënyrë simbolike maskën e njeriu më të rryer sonë në Shqipëri, që quhet Edi Rama, për shpi treguar që është një fytyrë e cila shqiptarëve do duhet i hiqet qafe sa më parë, sepse i ka marrë frymën, i dhunon çdo ditë me akte korruptive dhe me veprime tjera që cënojnë të drejtat e lirisë themelore të qytetarëve. Çfarë provash? Unë përsërita, janë 40 qytetarë të ndershëm të Republikës Shqipërisë që sot mbahen të arrestuar nga policë të korruptuar, nga punonjës policie të korruptuar, sigurisht me bekimin e disa prokurorëve të korruptuar në këtë godinë ku ne jemi, që mendojnë se do të kalojnë vetingun duke u kthyer në shtojtë të policisë shtetit. Ju jeni gazetar, do duhet të verifikoni këtë që unë po ju them. Të 40 qytetarët që mbahen sot nën arrest nga policia dhe prokuria, nuk ka asnjë provë filmike dhe asnjë pamje, asnjë provë që ata të kenë kryer akte dhune. Ka vetëm proces verbale të punojësve të policisë që në 100.000 qytetarë kanë identifikuar 40 dhe thonë X-i, pavarësisht se janë arrestuar pa patur asnjë proces verbal të tillë, kanë plotësuar më pas raportet e shërbimit duke akuzuar qytetarë të ndershëm që kanë kryer akte dhune. Prandaj dhe apeli im është për gjyqtarët dhe prokurorët të mos bëhen vegla të këtij akti kriminal, të zbatojnë ligjin, sepse dita kur do të përgjigjen njëm-një për çdo shërbim kriminal ndaj kësaj qeverie legjitime është më e afërt se kur. Faleminderit.